Historianët që merren me projektin për rishkrimin e historisë kërkojnë mbështetje për të hyrë dhe për të hulumtuar më tepër nëpër arkiva. Një historian i duhet të jetë pa ndërprerje pranë arkivave, pranë bibliotekave, pranë atyre burimeve ku ai mund të marrë gjithçka për të shkruar. Një nga drejtuesit e projektit, akademiku Pëllum Xhufi, tregon se çfarë do të jetë rëndësi në rishkrimin e historisë. Ka fakte të reja, ka ndalë fakte të reja, do thoshe për gjitha periudat historike, jo vetëm për periudën e re, janë bërë studime, janë bërë kërkime në arkivat të reja, në arkivi Venedikut, i Vatikanit, arkivi Raguzës, të cilat kanë sjellë dokumente të reja. Një kontribut madh kanë zbulimet e reja arkeologike, që kanë qenë masive edhe në këto 30 vjetët e fundit, të cilat natyrisht sjellin edhe pasurim të historisë tonë kombëtare. Politizimi i historisë vijon të mbetet problem kryesor, ndaj Xhufi u kërkon studiuesve të ruajnë objektivitetin dhe të mbajnë larg faktorin politik. Politika do të thoshe që ka ndryhyer fort edhe në këto 30 vjet demokraci, nuk diskutohet në periudhën e mëparshme të regjimit monist, duke dhënë deri dhe orientime se si të shkruhet historia. Historianët tanë duhet të abstragojnë nga këto presione jashtë shkencore dhe duhet të vazhdojnë punë e tyre dhe të shkruajnë historinë ashtu siç është. Projekti madhor nuk do të quhet më Historia e Shqipërisë, por e shqiptarëve, për shkak se përfshin të gjitha trevat në kuptimin gjeografik dhe të gjitha periudhat historike nga antikiteti deri në kohët moderne. Ky projekt pritet të zgjasë deri në vitin 2023. Dhe bashkë me historinë është duke u punuar dhe për fjalorin e madh dhe enciklopedinë.